për shembull i dua shumë sfidat e forta, shumë sfidat që edhe rrezikojnë. Si është për ju aktorët të jeni pjesë e shtëpisë Big Brother? Se s'e kam bërë ndonjëherë këtë pyetje as Monikës, fakt. Domethënë, sa e thjeshtë është ta ndash rolin nga personazhi? Shikon, unë e kam thënë edhe para pak kohësh që ne aktorët jemi mësuar, kemi një regjisor, kemi një ambient dhe fillojmë të interpretojmë secili rolin e vet. Besoj se dhe visi duhet të jetë në një mendim që neve në një farë mënyrë e dinim detyrën tonë. Domethënë do futeshim aty, do sigurisht që do interpretonim në mënyrën tonë më të mirë. Nuk e shikoja si një lloj, unë të paktën nuk e shikoja si një lloj frike ose stresi. Ajo që pasaj unë doja dhe që them që për ne aktorët është shumë e rëndësishme është thjesht përshtatja. Si ti mund të përshtatesh? Po mirë, a ju rikujtohet ndonjëherë kështu për shkak të një skenar tragjikomedie apo ku diun thriller i psikologjik edhe pa dashje mbase e fusi aty brenda? Po, ne e dashur të kujtojmë asnjë gjë se aty të bëhen vetë, do të s'do, janë situata të tilla, janë momente të tilla që tamam aty janë kriju të vetë situata shumë të forta. Një aktor Monika e di shumë mirë për të bërë një karakter i duhet të ketë 40 ditë, be punu një 4 orë në ditë. Aty ato kanë neti 120 ditë. Imagjino domethënë sa karaktere kanë bërë duke punu 24 orë në ditë dhe aty brenda secili kishte nga 10 personalitete, 10 karaktere. Dhe okay. Dhe aq më tepër ti shikoj edhe në karaktere, pra un për shembull lexoja shumë karakteret e njerëzve, sepse faktikisht kemi secili kemi karakterin ton. Okay. Edhe jetën e përditshme. Okej, okay, se është interesante që u diskutua kjo pjesë sepse më ndihmon të kaloj pikërisht kjo pyetje. Visi thotë që nuk është përfshirë në intriga brenda në shtëpi dhe ka luajtur ndryshe nga banorët e tjerë. Ndërkohë këtë javë është larguar Visi, është larguar Kiara dhe Bledi që le të themi nuk kanë zgjedhur të bëjnë të njëjtën lojë si ty. Kjo pyetje është për Monikën dhe për Arditin, por mbas edhe një reflektim nga Visi në fund. Cila mendoni se është e përbashkëta mes të treve që publiku ka zgjedhur ti largojë nga shtëpia? Shiko, për të pjesën serioze të tre kanë shënë të paktën imazhet Top Channel-it. Ky është gjëja e parë që më vjen në mendje për të tre personazhet. Se mendon që kjo i ka larguar? Jo, po pisha ka për ta dramatizuar pak pjesën e le të themi mos dëshirimit nga ana publikut. Visi dhe Kiara patjetër dy karaktere të qeta ngjajnë me njëra tjetrën në këtë aspekt. Janë dy karaktere që nuk tentuan të futeshin në debate shumë të forta, tentuan të mbajnë le të themi ato mirësitë e tyra brenda shtëpisë. Nga ana tjetër Bledi pastaj ishte inkonsistent në lojën e tij. Dhe ajo është mendoj që publiku priste, pastaj Bledi frenoi. Publiku priste në një moment kur Bledi le të themi ndiste motorët dhe sërish bënte brapsht. Kështu që kjo është arsyeja pse mendoj që Bledi ka ishte një ndër më pak preferuarit mbrëm. Okej, Monika. Ndërsa unë kam menduar Bledin që do ishte komplet tjetër gjë, duke menduar që ai është edhe gazetar, që ka një portal, që ato jo intrigat se mua zon pëlqente shumë, po ato ngjarjet, ato thelbin që nganjëherë ne duam të bëjmë ngjarjen që pastaj të përfshihen të gjithë dhe pastaj të gjithë të diskutojmë. Mendoja që Bledi do ishe shumë më i fortë dhe më erdhi keq që me rifutjen e dytë të Bledit un prita sepse normal ato u informuan e pan çfarë lloj ku ju kishte ngecur pak sa hati dhe mendova që në të dytën Bledi do ishte akoma më i fuqishëm, do godiste fort, do ta quaja shumë të fortë edhe sikur të përballeshe me lojtarët e fortë si për shembull Luizin sepse shoh që kur vjen puna e përballjes me Luizin të tërë stepen. Dhe kjo më duket një pjesë që ata nuk din ta luajnë ose kanë frikë ta luajnë. Do ishte stepur ti që do të kishe qenë para Luizit? Jo, absolutisht. Absolutisht sepse natyra ime nuk stepej. Unë nuk e di se si do isha me Luizin, por kam përshtypje që në momentet që unë kam debat dhe përfshihem unë, pra kur jam unë e përfshirë, jo të tjerët, sigurisht që absolutisht nuk do t'i dilja përballë për çdo lloj gjëje. Aq më tepër që un kam dëshirë të luftoj dhe mbi të gjitha kur shikoj në një farë mënyre e kam parë Luizin pak jo shumë pozitiv me femrat.